Marin Mema nuk ka kryer asnjë krim. Ai nuk ka bërë asgjë më shumë dhe asgjë më pak se sa punën e tij si gazetar I apasionuar pas gjurmëve të historisë së shqiptarëve. Diku këtu rreth rrotull një grup fantazmash të gjalla dhe të shkuarës janë angazhuar në një protest kundër ardhjes time këtu për t'ju takuar ju. Me fletushka dhe me parula qesharake të frymzuara nga I ashtu quajtur Vorio Epiri, ata kanë bërë këto ditë në adresën time edhe kërcënime të cilat mua më shkaktojnë vetëm keqardhje ndaj Greqisë fqinje dhe mike. Vorio Epiri është një term I vdekur me kohë dhe me vakt. Ndërsa për ju, shqiptarët e Greqisë, Greqia është shtëpia juaj, ku ju jeni sot qytetarë të barabartë të Evropës, njësoj si grekët, pa asnjë dallim, dhe ku peripecitë e jashtëzakonshme të integrimit tuaj të plot në shoqërinë demokratike të këtij vendi janë kujtime dhe histori. Kujtime të trishta sa të duash, po ama në të njëjtën kohë, një histori krenarie e mishëruar në fuqinë heroike të ambicies së të gjithë prindërve që morën në krah fëmijët për të ardhur këtu për një jetë mirë, që qëndruan, luftuan dhe fituan vendin e tyre në këtë tokë të Evropës. Nga leximi I të ardhmes me sytë të shkuarës, prej ku mendit e ngushta dhe gojët e mykura të mexhelisit politik dhe mediatik, jo vetëm këtu në Greqi, po edhe në Shqipëri dhe gjithë në rajonin tonë, ushqen me frytet e kalbura të nacionalizmave balkanik dhe jashtë nxjerrin helmet e historisë së përdorur si lëndë luftarake, fitojnë vetëm politikat e vjetra dhe politikanët që rrinë me kuriz nga ardhmja, ndërkohë që lëndohen interesat e popujve dhe gjithë fëmijëve të këtij rajoni, i cili fatkeqësisht ka prodhuar gjithnjë më shumë histori se sa ka mundur tres. Ndërsa leximi me sytë të ardhmes I historisë sonë përbashkët me Greqinë na jep mirë arsye, po aq sa vitet që shqiptarët dhe grekët kanë bashkëndar diellin në këtë pjesë kontinentit tonë për të parë tek njëri tjetri një vlerë dhe një forcë të shtuar në rrugën e pandashme të së ardhmes dhe për t'i parë territoret e njëri tjetrit si hapësira bashkëpunimi, zhvillimi dhe mirëqenie të përbashkët. Jo si copra hartash të vjetra ku kultivohen drurët e shtrëmbër të nacionalizmit folklorik. Dhe ku më mirë sa këtu në Selanik mund lexohet e shkuara me sytë e të ardhme son të pandashme. Seleniku është qyteti jetëve të shumë brezave dhe njerëzve me prejardhjet ndryshme, të mbledhur bashkë si në një mozaik të gjallë të historisë në cilin u ndërthurën fate, kultura dhe identitetet ndryshme, ku shqiptarët kanë pasur vendin dhe rolin e tyre të pamohushëm për shekuj me radhë. Herë si ushtar, herë si tregtar,
herë si punëtor, herë si individ problematik, e herë si njerëz mbëndjendritur në mozaikun e marrëveshëm të historisë këtij qyteti për krah hebrejve, turqve, armenve, bulgarve dhe sigurisht dhe grekve, shqiptarët kanë vendosur gurët e një modeli jo vetëm bashkëtese, por edhe bashkëveprimi dhe shkrirje ndëretnike, ku të vetmit kufi për të kapërcyer ishin kufit e imaginatës. Në Selanik, tundimet e mbylljes dhe ngujimit në kështjela bashkësish etnike homogene nuk u rezistonin dot vrullëve të njerëzis për shkëmbimet hapura tregtare dhe e vajtjeve të anijeve me avull në portin e madh, prurjeve të lidhjeve kurudhore me të katër anët e mesdheut, shkëmbimeve të parreshtura kulturore, diplomatike, politike. Në këtë qytet, Europa ideale pa kufi është njohur në jetën e përditshme të njerëzve të zakonshëm shumë e shumë kohë përpara se sa të shfaqej Europa e traktateve dhe të merrte formën e vet BE-ja e qeverisur nga Brukseli. Shpirti i lirisë, i tolerancës dhe i bashkëtesës në një rend ligjor të pashkruar bashkësie shumë etnike është mishëruar këtu natyrshëm në Selanik shumë përpara sa të kthehej në kriter për katësie shumë komshe në nënflamurin me shumë yje të Bashkimit Evropian. Kur idetë e pavarësisë dhe të vetëvendosjes shqiptare filluan të zgjonin shpirtrat e ndrydhur në shekullin 19 dhe në fillim të shekullit 20, ishte pikërisht në vendet Selaniku ku shqiptarët gjetën zë, parafituruan një të ardhme lirie dhe barazie për te i sundimit perandorak, njohën shien e liris jashtë kallëpit të perandoris, umblodhën këtu në Selanik edhe si aktivist, shkrimtar dhe mendimtar në këtë qytet që mishëron të urën lisë mes lindjes dhe përëndimit. U gjetën me njëri tjetrin dhe me tjerë që flisnin të tjera gju, jo si pengje dhe skalurës, po si kalorës të sardmas. Këtë takim tonin sot këtu në Selanik e kam pritur të ju them drejtën me një farë padurimi. Sepse... sepse të takosh... sepse të takosh shqiptarën Selanik është i mundësi për të depërtuar thell në frymën e një historie kosmopolitet mirëkuptimit dhe bashkëpunimit që një qytet bot si ky ka ditur gjithmonë t'i ofrojë botëve që e rrethojnë. Më kujtohet një autor i cili shkruante se kur mbritin Selanik ndjehu një Greqi tjetër, një Greqi ndryshe, më pak të shqetësuar nga një kaluar e largët dhe më shumë të lidhur me popujt fshinj, me gjuhët dhe me kulturat e tjera. Dhe unë jam këtu sot me ju, kur sapo ka hyrë nëntori, muaj ynë kuqezi i pavarësisë dhe i çlirimit, dy ditët dhe dy datat tona më të mëdha dhe më kuptim plota për të sot menton europiane. Por, si shqiptar dhe si selanikas, ju keni kremtuar pak ditë më parë festën e pajtorit qytetit Shën Dimitrit, i cili është në fakt më shumë se sa një pajtor qytetit. Për të gjithë Ballkanin e shënjuar den babaden nga